Mirëmbrëma. Nisur nga ngjarja tronditëse e grabitjes së dieshme në aeroportin Nën Tereza, ndiej detyrimin dhe përgjegjësinë si Presidenti i Republikës për këtë komunikim të drejtë për drejtë me ju dhe me qytetarët. Përsëritja e kësaj ngjarje brenda një objekti të sigurisë kaq të veçantë është e papranueshme dhe tregues si një mungese të theksuar të funksionimit të përgjegjshmërisë së institucioneve të sigurisë. Si vend antar i NATO-s, kemi detyrimin të garantojmë edhe standardet më të larta të sigurisë, veçanërisht ato të infrastrukturës strategjike, portuale dhe aeroportuale. Si kryetar i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, në 16 maj të vitit 2018, sikurse edhe ju e keni raportuar, kam organizuar mbledhjen e këtij këshilli me objekt gjendjen e sigurisë kombëtare dhe direktivën vjetore të sigurisë së Republikës së Shqipërisë për vitin 2018, kontrollin dhe menaxhimin e integruar të kufive, luftën kundër krimit të organizuar, terrorizmit dhe migracionit të paligjshëm, emergjencat civile, sigurinë e infrastrukturave strategjike portuale dhe aeroportuale dhe mbrojtjen kibernetike. Pika e tretë e agjendës së këtij takimi ishte pikërisht raporti mbi sigurinë e infrastrukturave strategjike, portuale dhe aeroportuale të Republikës së Shqipërisë. Bazuar mbi raportet paraprake të përcjella nga institucionet përgjegjëse, kam ngritur në këtë mbledhje në mënyrë të veçantë shqetësimin lidhur me 1. Mungesën e përgjegjësive të qarta që viheshin re mbi garantimin e sigurisë në aeroportin Nën Tereza. Dhe pika e dytë, mangësitë në akses dhe koordinim për ndërhyrjen e duhur të policisë së shtetit në rast rreziku. Këto shqetësime dhe të tjera u mbështetën dhe u evidentuan edhe nga përfaqësuesit e disa institucioneve të rëndësishme në këtë mbledhje. Në konkluzion të kësaj pike të agjendës, u evidentua domosdoshmëria e trajtimit urgjent të gjithë problematikës dhe zgjidhjen e saj përfundimtare përmes koordinimit. Në përfundim të mbledhjes së Këshillit, detyrat e dala për secilin institucion u janë përcjellë zyrtarisht të gjithë antarëve të Këshillit të Sigurisë Kombëtare në datën 8 qershor 2018 sipas përgjegjësive përkatëse të evidentuara. Ndër këto detyra është kërkuar ngritja urgjente e grupit të përbashkët të punës në ndërtimin e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë për trajtimin dhe zgjidhjen përfundimtare të gjithë problematikës së sigurisë në aeroportin Nën Tereza, sikurse u evidentua edhe gjatë ngjarjes së grabitjes së parë brenda pistës së fluturimeve. Në këto kushte, si President i Republikës, e konsideroj ngjarjen e përsëritur të grabitjes së dieshme brenda perimetrit të sigurisë të aeroportit Nën Tereza cënim serioz të sigurisë kombëtare, të rendit publik dhe të imazhit të vendit tonë. Ndaj u kërkoj të gjitha agjencive ligjzbatuese të vazhdojnë me vendosmëri dhe intensitet operacionet për identifikimin e plot dhe kapjen e autorëve përgjegjës, si dhe përgjetjen e vlerave monetare të grabitura. Të gjitha autoritetet përgjegjëse dhe institucionet ligjzbatuese të kryejnë hetime të plota dhe të thella për zbardhjen e shpejtë të kësaj ngjarje të rëndë dhe të përsëritur. Të nxiren dhe të evidentohen përgjegjësitë e plota për çdo institucion që nuk ka kryer detyrën sipas ligjit për parandalimin e kësaj ngjarje të përsëritur, që mund të kishte patur pasoja edhe më të rënda dhe të rrezikshme dhe pasoja tragjike për jetën e qytetarëve tanë, por edhe atyre të huaj. Prokuroria të hetojë jo vetëm grabitjen e dieshme, por edhe për mosmarrjen e masave në përmbushjen e detyrimit ligjor dhe rekomandimeve të Këshillit të Sigurisë Kombëtare dhe nxjerrjen para përgjegjësisë të çdo institucioni dhe individi të papërgjegjshëm që nuk ka kryer detyrën. Nga ky moment, institucioni i Presidentit të Republikës vendos në dispozicion të prokurorisë të gjithë dokumentacionin që disponon mbi zhvillimin e Këshillit të Sigurisë Kombëtare të datës 16 maj 2018 dhe të gjitha konkluzioneve të tij.